18 shtatori do të nisë rrugëtimin një prej eventeve më të rëndësishëm në kinematografinë shqiptare, Festivali Ndërkombëtar i Filmit për të Drejtat e Njeriut. Në këtë edicion të 12 do të trajtohen disa tematika të mprehta, si populizmi dhe radikalizmi. Drejtori i Akademisë së Filmit dhe Multimedias Marupi, Kujtim Çashku, tha në konferencën për shtyp se 39 filmat pjesëmarrës pasqyrojnë diversitetin e botës. Janë një pjesë regjisorësh, të cilët do të kenë kontakte direkte me audiencën, dhe në të njëjtën kohë, duke qenë se tematika është mjaft delikate, mendoj unë që do ngjalli interesa vërtet veçanta për par fenomenet se çfarë po ndodh sot me shkeljen e drejtave të njerëzit në Europë ku ne jetojmë, po pse jo edhe në mbar botën. Për mua një film i fuqishëm është i barabart me një universitet. Presidenti i Festivalit Ndërkombëtar të Filmit, Theodor Orlin, tha se bota ndodhet në një moment kritik për shkak të radikalizmit dhe ekstremizmit. We are seeing a phenomenon which is very frightening. Po shohim fenomenet e frikshme që po godasin strukturat demokratike, për të cilat kemi punuar shumë vite për t'i ngritur. Është momenti që të gjithë të hapim sytë e të shohim se të drejtat e njeriu dhe demokracia janë në rrezik. Ne duhet të dëgjojmë zërin e shqiptarëve në lidhje me këto tema. Eventin kryetari i bordit të Festivalit Ndërkombëtar të Filmit, Robert Wilton, e shteti si hapësirë për një reagim të përbashkët ndaj këtyre sfidave. Sfida është kështu: çush mundemi ne si njerëzi me u ballafaqu me kërcënimet më jetësore në epokën tonë në një mënyrë njerëzore, ligjore edhe suksesshme. Me rëndësi gjatë festivalit do të jetë edhe organizimi i forumeve për të diskutuar mbi temën e këtij viti. Karakteristike forumeve të këtij viti është që ne kemi shpërndar diapazonin e atyre që do të jenë të angazhuar në forume. Nuk do të ketë vetëm diskutime me të rinjtë të shkollave të mesme të Tiranës. Forumet e këtij viti do të jenë 5. Festivali Ndërkombëtar i Filmit për të Drejtat e Njeriut do të përfundojë më datën 23 shtator. Filmat e këtij edicioni, përveç Akademisë së Filmit dhe Multimedias Marubi, do të shfaqen edhe në Arkivin Qendror të Filmit, Akademinë e Sigurisë, Galerinë e Arteve dhe Sheshin Skënderbej.